Matteo Renzi ka pranuar këtë të premte zyrtarisht mandatin si krye minister i Italisë, dërsa bëri publik emrat e kabinetit të i qeverisës. Kabineti cili do të përbëhet nga 16 ministra, gjysma e të cilave janë gra. Angelino Alfano është i vetëmi minister nga qeveria më parshme në Rikoletas, i cili do të vazhdoj të mbaj dhe tyren e ministrit të brëllshëm. Andrea Orlando do të emrohet si minister i drecis, Federica Mogherini, ministre i ashtme, Roberta Pinotti, ministre e mbrojtjes. Ministre i ekonomis do tjetë Pier Carlo Padoan ndërsa i ambientit Gjanluka Galeti. Lista vazhdon me Federica Guidi si Ministre e Zhvillimit Ekonomik, Mauricio Lupi, Minister Infrastrukturës, Mauricio Martina, Minister i Bujqësis, Stefania Gjanini, Ministre Arsimit, Giuliano Poleti, i Politikave Sociale, Beatrice Lorenzin e Shëndetsis dhe Dario Franceschini, Minister i Kulturës. Ndërko, tre ministrat pa portofol do t'jen Maria Elena Boski si Ministre e Reformave Kushtetuese dhe raporteve me Parlamentin, Mariana Madia, Ministre e Administratës Publike dhe Maria Carmela Lanceta, Ministre Punve Rajonale. Qeveria e reme në krye Mateo Rensin do të betot ditë në shtunë në orën 11.30 para presidentit italian Giorgio Napolitano.